Fundi i shkurtit sjell një valë të vërtetë të ngrohtit nëpër Europë dhe në vendin tonë, me depërtimin e ajrit të ngrohtë nga jugu dhe ndikimit të shprehur anticiklonik, një fushë me presion të lartë ajror. Kjo situatë meteorologjike do të rezultojë me mod stabil, shumë diell dhe temperatura të larta, jo të zakonshme për këtë periudhë të vitit. Në vendin tonë kjo periudhë e shkurtit do të jetë me mod shumë të ngrohtë, ku temperaturat ditore pritet të shkojnë deri në 20 gradë Celsius. Sipas analizës së portalit Severe Weather Europe, arsyeja për këtë mod jashtëzakonisht të ngrohtë qëndron në shpërndarjen specifike të presionit ajror. Ditëve të kaluara mbi Afrikën veriperëndimore është formuar e ashtu quajtura kupola e nxehtësisë, ku temperaturat lokale kishin mbritur në 40 gradë Celsius. Temperaturat në pjesën më të madhe të Europës, por dhe në vendin tonë, do të jenë më të larta për më shumë se 10 gradë nga ato mesatare. Ditëve në vijim, sipas meteorologëve, pritet moti vërtet pranveror, që nëse mbetet për një periudhë më të gjatë kohore, do të shkaktojë dhe zgjim gradual të natyrës.